Gjeroni përmendi me gjuhën e vetë për shtarokë. Po cili është interesim jonë atër zoti Maluku, qëfar po mbrojmë ne? Po mbrojmë një shtetë tjetër, apo qëka lodoni? I zoj, nuk ndërhyra, mos falëse me ty se kom, se ti nuk qenë këtë. Jo, jeni duke jap një argument për mua, dhe unë jam këtu, kam të drejta ti. Po fletë sigur me konë në i varë avokate e partijë politiko, nuk e bëjë këtë. Se cili ka opinionin e ti, le ta japim. Nuk kemi pse. Se cili t'japi opinionin e vetë. Kjo është vendime e, qëndrime e. Pa tjetër. Sa është qëndrime e të kjo heqë, po lejat punë, s'po më interesant të ke funë. Po, analizohet si pas teje. Gjeroni, përduhi një termë shumë interesant që ta se qeveria aktuale ka trashigu një fusht minuar. Përduhi një termë ushtarak, edhe është e vërtetë. Për shkak se gabimet që i kanë bëjë qeverit e më aparshme. Pikrisht edhe kur është fjala për asociacionin që i kanë nënshkru. Kjo zoja tash afron një argument që është i pa imagjinueshëm, thotë duhet me shbë. Po ma shkurt është rruga, mos me e ratifiku, për shkak se Serbia, si që përmenda, edhe njerë, nuk e ka ratifiku, nuk e ka fut në parlamentin e vetë, Serbia edhe nuk më shuhet marrëveshje ndërkombëtare. Do më thonë e ka defektin juridik. Tjetër, kur përmend interesi, do më thonë interesi i Kosovës është evident që duhet jetë aleat me përëndimorët, sidomos me shtetë bashkuarat të Amerikës. Por, kur përmend geopolitika i lutëm, se paka shumë marrëvesh, se jem njëti vokacion me generalin, edhe unë e përshëndes për përqëndrimin e ti, dhe me thonë, karshi Kosovës edhe analizën që i bëri, se vërtet, fakti dhe akti që shtetet e bashkura në një farë mënyre në projektin e vetë geostrategik, janë aleat, edhe unë mendoj edhe logaritës që edhe në tardhmen, dhe të jem aleat edhe me shtetet e bashkura të Amerikës, por duke u nisër prej një paradigme që në politikën edhe në diplomacinë amerikane është termi i kryet diplomatit, kësha me thonë kokës e diplomacisë amerikane Henry Kissinger, cili e ka një thënje, kësha me thonë te kohore se Amerika nuk ka miq edhe aleat përhershëm, po ka vetëm interesat përhershme.